Presidenti Bojan Nishani ka rikthyer një tjetër ligj të mazhorancës për rishqyrtim, duke treguar hapur se raportet me spalve nuk janë të mira. Edhe pse në një ditë pushim kreu i shtetit ka zgjedhur që të kthejë për rishqyrtim ligjin për huamarrjen, të ndryshuar në seancën e fundit parlamentare të 24 dhjetorit. Presidenti në arsyetimin e tij jep 4 argumente ligjore, që sipas tij duhet që ligji të rishqyrtohet. Fillimisht presidenti hedh poshtë pretendimin e mazhorancës se me ndryshimet ligjore Ministria e Financave ka më fleksibilitet në marrjen e huas. Por presidenti citon kushtetutën, që sipas tij tregon qartë se kur merret borxhi huaj, duhet të ketë autorizim nga parlamenti. Mjaft i ashpër presidenti tregohet edhe në argumentet e tjera. Sipas tij kjo nis mësonon parimin e balancimit të ndarjes së pushteteve nga ana e Ministrisë së Financave. Në argumentimin e tretë presidenti shkruan se ky ligj shkel rënd parimin e transparencës nga ana e qeverisë në marrjen e borxhit dhe cënon rënd pushtetin e kuvendit të Shqipërisë. Në argumentimin e katërt dhe të fundit kreu i shtetit shkruan: nëse cilin nga rastet ajo çfarë kërkohet nga ana e kushtetutës është autorizimi nga kuvendi për kufirin e borxhit, kushtet dhe mënyrat e marrjes së borxhit, të cilat nuk mund të delegohen në mënyrë absolute tek ekzekutivi, ashtu siç janë edhe rregulluar përmes ligjit në shqyrtim. Presidenti e mbyll duke nënvizuar edhe njëherë se për çdo vendim të tillë duhet të merret miratimi i kuvendit, por në miratimin e këtij projekt ligji nga mazhoranca u argumentua se marrja e huamarrjes pa miratimin e kuvendit do të bëhet brenda nivelit ligjor të borxhit, për të shkurtuar procedurat e daljes në treg. Por kjo tregon qartë se raportet mes presidentit Bojan Nishani dhe mazhorancës janë acaruar ndjeshëm, edhe për shkak të përplasjeve për ligjin për gjykatën e lartë, ku mazhoranca ka rrëzuar 3 herë propozimet e Nishanit. Ndërkohë ky i fundit edhe një ditë më parë ka treguar për miratim 2 emra të rinj, që gjithashtu pritet të rrëzohen nga mazhoranca.